flasim për rastet e turistëve kryesisht, të cilët shpeshherë pikërisht sepse nuk zgjedhin një guid, mund të kenë humbur edhe jetën. Ne pak më parë përmendëm edhe në insert, në fakt rastin e katër turistëve gjerman, të cilët ranë në Humner, apo jo, si ka qenë konkretisht si rast? Po, e mbani mend? Po. Ka ndodhur kjo, siç tham, gjë e parë që nuk lëvizin me guid. Dhe thjesht kanë ndjekur aplikacionin, i cili në fakt tregonte shtegun veror. Po periudha koha kur ata e bënë ndimër. Dhe është tjetër shteg ndimror dhe tjetër shteg veror. Dhe mbi të gjitha, shtegu ndimror dhe ne që jemi alpinist, prapë përsëri marrim të dhënën nga guidat sakta, nga guidat vendose. Lokale. Sepse ndodh ndryshimi në shteg. Nuk është po të njëjtë kushta siç është në verë. Në verë s'ke çfarë ndryshon, shumë pak mund ndryshoj shtegu, por në dimër ndryshon. Kështu që gjë e parë njëherë që ato që çfarë ka ndodhur është ato s'kan marrë guidën vendase. Guidën lokale. Do të kanë ikur pa guid. Pra çdo gjë nis nga guida. Kemi ne një sistem të integruar qoftë të masave që duhen ndërmarrë, të protokolleve që duhet të ndjekin turistët në mënyrë që mos ndodhin këto incidente dhe si mund të zbatohen, se ne flasim që kemi rregulla, kemi sinjalistik, po çfarë ndodh? Si mund të ndalohen turistët që mos i bëjnë këto gabime? Unë do thosha që edhe sinjalistika në fakt nuk është e mjaftueshme. Ajo sinjalistik që kemi, për shembull fjala, me po marrim të rast, është që mungon sinjalistika për ta ndaluar këtë shteg, për ta ndaluar në kohën e dimrit. Domethënë, thjesht ai shteg duhet ndaluar ose të thuhet pa të bllokohet. Të bllokohet, dhe pa guidën vendase nuk lejohet që të kalohet. Domethënë, këto gjëra mund të bëhet të detyruar guida ka një formë për ta bërë të detyruar, sidomos për shtigjes që janë të rrezikshme. Unë them që po. Kohët e fundit, në fakt, të themi këtë, deri tani ne kemi qenë në kaos si për pjesën e guidave, pjesën e shtigjeve, por kohët e fundit kanë filluar janë marrë masa, ka filluar që para me pjesën e klasifikimit të guidave, e cila për mua nuk ka përfunduar akoma, sepse përveç se guid ne kemi, po të themi, ata guida që vinë në Alpe, quhen guida të kategorisë veçantë, por që është guid që është një i njëjtë, si ai që lëviz në Kodër, apo që lëviz në qytet, me atë që lëviz në Alpe. Nuk është e njëjta gjë, dhe do një përgatitje tjetër fizike, do një përgatitje tjetër teorike. Ne si federatë në fakt e kemi bërë gati draftin për ta veçuar këtë pjesë, që guidat që janë alpine apo në male, që ngjiten mbi 2000 metra, duhet të kenë një kategorizim të veçantë, do një përgatitje të veçantë. Dhe fillon që tek përgatitja e guidës, pastaj ke pjesa e shënjimit të shtigjeve. Dhe me Ministrinë e Turizmit, sapo ka përfunduar, përpara bëm një fazë konsultimi, federata me gjithë ministrinë, dhe tani ka dalë të rregulloria, është miratuar rregulloria dhe ka dalë për zbatim, rregulloria për shtigjet. Dhe kjo është një gjë pozitive e cila do të vendosë në fakt rregullin, do të heqë atë kaosin çfarë ka ndodhur deri tani. Dhe tjetra pasa hapi tjetër për ne është kjo që duhet t'i ndalojmë disa shtigje të bëhen në dimër, sidomos pak në paguida, mos të bërë. Në këta rast edhe të rrezikshme, dhe që nga ana tjetër kërkojnë një impenjim shumë të madh, që shpeshherë keni kërkuar edhe bashkëpunimin me Kosovën, sa i takon edhe ekipeve që ata kanë për kërkim shpëtimi, shpeshherë edhe të rasteve që ata i kanë pasur të rënda dhe eksperiencë. Kanë shumë raste. Ne në fakt ja kemi edhe nëpërmjet Skype-it na është bashkuar Den Hameli, besoj ju e njihni, kryetarin e shërbimit të kërkim shpëtimit malor të Kosovës, është bërë pjesë besoj edhe ekipit dhe përshëndesim Denin, të falenderoj shumë Den që je në vizionin e pasdites. E përshëndesim dhe ne. Ju keni qenë pjesë. Ju keni qenë pjesë e këtij rasti për cilin ne po flasim për 34 vjeçarin lituanez apo jo? Po, fillimisht besoj se po ndëgjohemi mirë dhe ju kërkoj ndjesë që jam këtu me emision. Nga rruga, pasi që natyra e punës tanë kërkon kanera nga gjime dhe më shumë se sta që mund t'i përballojmë. Unë falenderoj shumë që e kjeve ka. Nga këtë takim me vjetë. Edhe i përshëndes gjithë pranishmet aty. Falenderit për mundësin në emision dhe kontributin që na këna dhe mundësi me kontribut në emision me ca informatat dhe cilat do tjene edhe shumë të rëndësishme për opinion. Mirë, në fakt ne kemi dashur ta kemi Denin pikërisht në të lidhje të drejtë për drejtë sepse kanë një kontribut shumë të rëndësishëm besoj edhe në gjetjen e shtetasit lituanez. Nesër do të rikthehen kërkimet sërish apo jo Den? Do të keni ju sërish atë bashkëpunimin tuaj me ekipet shqiptare, si do të veprohet?
Po, është bërë një koordinim në përmjet institucioneve shqiptare dhe ekipit kërkim shpëtimit malor të Kosovës. Nesër do të vazhdoj kërkimi, si pas informatave zyrtare, do të bëhet një kërkimi të ta zonave të dyshimta, të cilat nuk kanë qenë të përgjira për dy ditë në kërkim. Mm-hmm. Edhe ky perimetër zgjerohet pasi që nuk ka gjurmë të tjera dhe besoj që edhe shpresoj që nesër do të pasim në gjurmë të cilat do të na shtyhen në një pistë të re të gjetjes së gjurmëve të personit të humbur në fjalë. Sa besim keni për gjetjen e 34 vjeçarit, paktën nga indicjet e deri tanishme? Për momentin, për dy ditë kërkime janë shtjerur gjitha pistat e dyshimta dhe policia ka vazhduar me detyrën e saj edhe përse që janë duke kryer detyrën më së miri. Kemi informata nga gjyqtarët policor të cilët apo hetuesit, të cilët janë duke u zhvilluar rastin edhe gjetjen e gjurmëve të reja të personit, sepse pa gjurmë është e vështirë kërkimi i personit, por e dim se dieta e njerëzve të emër është dieta shumë e dhe është shumë e gjerë dhe është e pamundshme të kërkohet në gjithë zona. Mund të kërkohet një zonë e perimetër apo perimetër pak një zgjeruar, por jo e gjithë zona, sepse kanë shtjerur atë ditë gjitha shpresa për ta gjithë, për atë është fjalla për ditën e parë. Dhe ka qenë një koordinim edhe organizim i përfil të operacionit të kërkim shpëtimit, malore. Ne e kuptoj. Besoj që kjo është edhe arsyeja për cilën në disa raste hynë në punë dhe në ndihmë helikopteri apo edhe droni. Unë ju përgëzoj shumë për punën që bëni, jam e bindur që është shumë e vështirë shpeshherë në këto raste, por ju përgëzoj dhe ju falenderoj shumë. Falenderoj edhe që ishe në vizionin e pasdites, ju uroj punë të mbarë, sepse nga nesër me sa duket do të nisë sërish puna për kërkimin e 34 vjeçarit. Shpresojmë shumë që të gjendet së gjallë. Ne kishim ende shumë pika për diskutuar, por kemi ardhur në fund. Erkin, ti do të jesh nesër bashkë me ekipin me Denin dhe me ekipin që bashkohet nga Kosova? Besoj që do marr pjesë. Do të organizojeni për bashkëpunim. Është në fakt edhe një grup i kërkim shpëtim Valbonës, të cilët gjerasin në fakt që ti falenderoj, sepse përgatitshmërinë e tyre. Ata së bashku me ekipin e kërkim shpëtimit të Kosovës, gjithmonë fakt kanë qenë gatshëm, po, të gatshëm për të bërë pjesë. Punë e jashtëzakonshme është realisht, unë ju përgëzoj shumë. Do doja shumë Fatjolën ndonjëherë ta kemi edhe për na treguar ato eksperiencat e saj, sepse ne folëm sot për këtë fenomen që është i vështirë, po ka edhe kënaqësinë dhe unë jam e sigurt që pasioni bëhet bashkë në këtë rast. Ju falenderoj shumë të treve që ishit në vizionin e pasdites. Shumë kënaqësi. Ne kemi ardhur në fund të programit, ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne.